Alo? Ja. Alo? Përshëndetje, jam mirë se vjen, radioaktiv. Po, Ardi nga Bea. Ardi? Cila fobi të mundon ty, Ardi? Fobia më largu jashtë a shtetit. Fobia me dalja a shtetit, do me thonë. Po, nuk më bina disyshin sigurit. A ka në jamër të posaqëm kjo, sepse se cili kur e din që po frikohet prej diçka mundohet me ja gjetë emrin prej qush është kjo, ose me u... Jo, po? Nuk kam budim tu ma herë, mirë po dhe këmë vejtë, këta herë ku kam qenë jashtë a Kosovës që më largu, nuk ka kapë si panik disysh, po ka përgjim. Qka ndin që atë panik, qka të shkon në rmen, për shembol? Po më ndina si vet mund ndina dikyrës, i pa fuqeshë të nga dalë të. I pa fuqeshë, ma a friguash që mund është me umë, mos me gjithë diqka me tik, ndo një autobus, ndo një tren, ndo një aeroplana, diqka? Qa jo është? Në më thonë komplet kjo. Do t'a zbulojmë, do t'mundohemi me e gjithë edhe këtë loj fobie se qysh qua, do me thonë fobia nga shteti i huaj. Po, tjera nuk kia, po? Jo. Okej, okay, ta bëj një pyetje tash. Po, numerofobia, a e din çka i bjen? Edhe në pal? Numerofobia. Bëjta nga i tekët një shka? Jo. Numero, po të tregon shumë edhe emërtimi. Nga numra të shumë? Po, frika prej numrave, për shembull pesimizmi nga një numër i caktuar kur thot dikush 7 që është baksuz, thot është pa fat për mua ose trëndeç jo, ose. Jo, nuk e kam më. Jo, vetëm të pyeta a e ke të gjuk kështu, si term. Jo, mirë. Okej, okay, faleminderit Ardi, përshëndesim. Gjithë mirë, tung tung.